Lojrat e fatit, bastoret dhe kazinot akoma mbeten një ndër problemet më serioze në vend. Disa prej tyre veprojnë në mënyrë legale dhe disa prej tyre në mënyrë jo legale, edhe ato afër objekteve shkollore. Dhe kjo ndodh që edhe fëmijët i frekuentojnë ato jo rallëherë. Pasuria e humbur e familjes që pastaj gjenerojnë konflikte, janë vetëm disa nga rastet si pasojë e këtyre ndodhive. Në këtë edicion të Insight flasin, Agim Nuhiu, zëvëndës ministër i punëve të brendshme, Enver Abdullaj, sociolog, dhe zëri më i fuqishëm, qytetarë. Unë jam Azëmina Etemi, dhe ky është emisioni investigativ Insight. Na ndiqni. Bastoret dhe kazinot po përjetojnë një ekspansion të madh. I kemi në çdo hap dhe në çdo lagje. I kemi edhe afër objekteve shkollore, pa marr parasysh a janë fillore apo të mesme. Lojrat e fatit për shumicën tashmë nuk janë vetëm argëtime të zakonshme apo hobi, por shpresë se si me pak para të arrihet deri tek fitimet e shpejta dhe maramence. Derisa ata që parapëlqejnë të luajnë këto lojra të fatit, presin që të buzëqesh fati. Kazinot dhe bastoret numrojnë fitime milionshe. Në për bastoret sportive dhe kazinot në Maqedoni, në 5 vitet e fundit kanë qarkulluar 1.4 miliard euro, ndërsa fitimi i tyre brenda këtyre viteve ka qenë 56.5 milion euro. Qeveria ndryshon ligjin dhe parashej që bastoret sportive dhe kazinot të jenë 300 metra të larguara nga shkolla. Thonë se rregullat aktuale janë mjaft rigoroze, personave në moshën 18 vjeçare nuk u lejohet të marrin pjesë në lojrat e fatit dhe nuk u lejohet hyrja në këto objekte. Por, a respektohet ky ligj dhe sa respektohet? Javën e kaluar në për rrjetet sociale ka qarkulluar fotografia e një të miture, e cila me çantën shkollore është parë brenda këtyre objekteve, gjë që ka shkaktuar reagime të shumta në opinion, ku institucionet janë thirrur që të japin përgjegjësi. Muajin e fundit një banor i Prilepit, siç njoftuan mediat, kishte fituar mbi 500.000 euro në bastore sportive. Lajmi në fjalë ka bërë bujë të madhe dhe ishte bërë hit në rajon, por edhe në Europë. Por, sa duhet besuar këtyre lajmeve që fillimisht tingëllojnë shumë bukur, por që kanë implikime shumë të rënda në të ardhmen, sidomos për të rinj. Bigjozi përmes faktorëve të ndryshëm është shëndruar në veprimtari mjaft të përhapur në për të gjitha vendbanimet në Maqedoni. Kurse, për shkak të mosbatimit të ligjeve, lojrat e fatit mjaft janë të popularizuara edhe tek të miturit. Fëmijët tërhiqen nga bastoret sportive, duke menduar se duke njohur mirë futbollin apo sportet të tjera, do t'u mundsoj të arrijnë deri tek fitimet e lehta. Unë nuk mund të flas me numra konkret. Dhe duat të saktësoj për ju dhe për opinionin e studios suaj, se Ministria e Punëve të Mbrendshme, Shërbimet Operative dhe sektorët e punëve të mbrendshme i kanë të evidentuara të gjitha lokalet të cilat të ofrojnë shërbime të lojrave të fatit dhe çdo sektor i punëve të mbrendshme ka plane operative, qoftë në pikpamje preventive, qoftë edhe në pikpamje represive, dhe këto plane azhurohen varësisht prej rrethanave që na paraqiten në teren. Megjithatë, ne godasim këtë profil të krimit duke i bashkërënditur aktivitetet tona me Ministrinë për Transport dhe Lidhje, me Ministrinë Ekonomisë dhe me ato të Financave. Është fakt se Bigjozi dy dekadeve fundit është duke i përhapur në shpici të madhe. Mirë po, nga ana tjetër, unë mendoj se kjo paraqet një gjendje që në sociologji quhet society anomi, anomik, gjendje anomike. Dhe është fakt se është tepër alarmuese, janë shumë faktor, por unë do të kisha dashur të potencoj faktin se ne pak e njofim Bigjozin si fenomen shoqënor. Me thënë, shumica e njerëzve janë në gjendje të lozin për argëtim.
Si pas hulumtimeve sociologike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 83% të njerëzve, së paku një herë në vit, lozin për argëtim. Shofën se rinia shumë i luajnë kazinot, e ne, si di, mendoj që duhet mshile. Po, duhet nëjë si një kontrol, në kontrolat i mshilin, ato se me të vërtet është domë, për rininë shumë. Previshe, previshe, ima i narodot nima pare za tje kazinë. Po që ku ostiromashin e narodot, treba dhe i zatvorit tje kazinë. Jedno kazinë, dve, u tje të dostasë. A një e bigjozi mosh për kaci etnike dhe racore. Qfar ngushëllimi je pa i? Dhe është aksesueshmëria një ndër faktorët kryesor që bigjozi lulzon në vendin tonë. Rastet që ju sa po i përmendit, ne i kemi trajtuar në kuadrë të kolegjumeve dhe takimeve të punës me shërbimet operative të Ministrisë për punë të mbrendshme. Dhe ndajmë shqetësimin për këto situata, ne kemi plane preventive, por ndoshta do duhet edhe t'i bashkëndisim aktivitetet edhe me mediat, me shtëpin tuaj informative dhe me rrjetet tjera sociale që të mundet edhe kampanja të jetë më e fuqishme. Për disa individ, bigjozi bëhet një problem në jetën e tyre. Me thënë, virim deri të një dikotomi sociologike, a është bigjozi problem social, apo është bigjozi problem individual. Se nëse për shumicën dërmuese se janë argëtim, atër duhet të kthehemi të arsyet pse disa individ bëhen më të varrët nga bigjozi. Nga ana tjetër, eksponimi i individit në çdo cep, në çdo hapësirë, në për bulevarde, në hyrje të universitetit në anën e djathtë është një kazino. Edhe është një sfidë e madhe edhe për studentët, se duhet të parë cili është profili i lojtarëve që kapen në këtë marimang shkatërues. Pa, i deca i da të pje se uqe deca të, pra ushe dhe deca të. Zema, po që doma krada pare, zema kap dhe igra. Pra loshe të e. Mendoj se ndikoj negativisht. Janë shumë keqë për shoqërinë në përgjithësi. Mendoj se janë shtuar shumë të thovë. Duhet mbilë dhe normal. Mos ndoshta në mungojnë aktivitetet rinore me qëllim të shpërqëndrimit nga lojrat e fatit, ose ndoshta do të vazhdojmë të helmojmë rinin tonë. Pa më dyshje se efektet e bigjozit jenë të shumëta, më thënë lumëtimet të regojnë se bigjozi ka një korelacion direkt me dhunën në familje, me prostitucionin, me alkoholizmin, me agresivitetet tjera. Dhe efekti i madh është për individin, për shoqnin, për komunitetet, për raportet ndërpersonale dhe kështu me radh. Andaj, unë ju përgëzoj për iniciativen tuj për të sensibilizuar këtë çështje, që neve të mësojmë sa më shumë që të kuptojmë bigjozin për asë gjithë është një fenomen shoqëror që është duke u përhapur me një shpejtësi të mëramendëse. Sigurisht që ata të cilët në kundërshtim me ligjin edhe instalojnë dhe ofrojnë shërbime të lojrave të fatit, duke i mundësuar edhe qytetarëve të cilët nuk kanë zotësi për të vepruar, për të konsumuar këto lojra të fatit, përgjithësia është edhe e pronarit, po ka edhe përgjithësi edhe institucionet tjera, përfshirë kujdestarët, përgjithësia prindore dhe të tjera, prandaj edhe do të ishte mirë që së bashku me ju dhe me shtëpi tjera televizive të mund të dhe të ndërtojmë dhe të realizojmë një kampanjë në të fuqishme preventive. Ato të rini janë dikër negativisht norma. Kazinat jo si pasoj e populatës. Populatat dheri sa o papur, ka i në mund të gjëhe tjera. Shteti dhe të mërë, hapat matë parë dhe të mbilin kazinat. Sa janë efektive ligjet aktuale për kazinat, si që janë larkësia prej 300 metrave larkë shkollës, ose Mosvaldo të ishte më mirë që të zhvendosen jashtë qytetit, në mënyrë që aksesi ndaj tyre të mos jetë aq i lehtë. Aksesi shmërie ndaj bigjozit është gjithandej i shtrirë në shoqëri, ajo e rrit edhe numrin e atyve që shumë në shumë kërkojnë të ngjejnë në një mënyrë ose tjetër ngushëllim në lojrat e fatit dhe në format e ndryshme të bigjozit. Mirë po, prapë do të kisha dashur të potencoj faktin se
Biçozi është i shtrirë në të gjitha shtresat sociale, në gjitha shtresat etnike. Do me thënë, biçozgju klasik nuk ka asë përkatësi etnike, asë përkatësi racore, asë përkatësi klasore. Ministria Punëve të Ndryshme ka programe preventive për të gjitha profilet e krimit që cilët në paraqitet në shoqëri, dhe unë ndaj mendimin se për aq sa po rritet ky profil i krimit në shoqërinë tonë, po ashtu edhe të duhet të azhurohen dhe të ndryshohet për nga aspekti i fuqisë edhe kampanja në kontekst të krimit që ju përmendët. Ato duhet në shelë kitë, kitë në lejarë. Kazinot e kanë vendin në periferi, e jo në qitetë. Në parashkollave i kemi ba, si këpur dhe lindin për zdo ditë. Ma e kjetë jonë se fëmit me qanta i shohëm në për kazinot. Ajo është katastrofë, disi të thëmë. Që kur në Maqedoni filluan të lulzojnë bastoret sportive dhe kazinot, në çdo cep të qyteteve të saj, ato u bën vend strehim për qindra qytetarë të cilët, për arsye të ndryshme sociale, vënin në bast fatin e tyre për më shumë para. Edhe pse ata që janë mysafir më të shpesh të kazinove dhe bastoreve sportive, janë qytetarë të shtresave të ulta dhe të mesme sociale. Përfitimi i kazinove dhe bastoreve sportive është tepër i madh. Sipas të dhënave nga Drejtoria e të Ardhurave Publike gjatë vitit 2017, vetëm në bastoret sportive në Maqedoni janë paguar thuajse 200.000 euro. Kjo shifër fantastike tregon se shtetasit e Maqedonisë ndjejnë kënaqësi në lojrat e fatit. Nëse bëhet një matematikë thjesht, mund të vim në rezultate interesante. Numrat janë tregues se secili prej 2 milion banorve të Maqedonisë në vit lë 100 euro në bastore. Nëse merret parasysh se në mesin e 2 milion banorve të Maqedonisë ka edhe fëmijë dhe të rritur, por edhe femra të cilat shkojnë në bastore, thelse 1% e madhe e banorve në vit lë një pagë mesatare. Sipas të dhënave zyrtare, çdo ditë në Maqedoni paguhen mbi 550.000 euro në bastore, dhe nëse përllogaritet për kokë banori, mund të përfundohet se çdo qytetar i Maqedonisë lë ka 17 denar çdo ditë në bastore. Nga ana tjetër, përfitimet e bastoreve janë të mëdha për një vit kalendarik. Vetëm gjatë vitit 2017, bastoret kanë fituar 156 milion euro. Në Maqedoni, midis lojrave të fatit nuk janë atraktive vetëm se bastoret sportive, por edhe kazinot kanë një përfitim maramendës vjetor. Ata janë vend strehimi shumë qytetarëve të Maqedonisë, por jo vetëm në qytetin e Gjevgjelisë, një qytet kufitar midis Maqedonisë dhe Greqisë. Kazinot maqedonase janë atraktive edhe për qytetarët grek, të cilët lënë para të majme duke luajtur bigjos në aparatet e kazinove të Gjevgjelisë. Në mediat greke shkruhet se në kazinot në Gjevgjeli, bigjos luajnë edhe emra të njohur të politikës, showbizit e të nëntokës greke, por jo vetëm edhe qytetarëve të cilët ju ofrohen pije falas me qëllim që të thithen sa më shumë para nga ekonomia greke në atë të Maqedonisë. Sipas të dhënave zyrtare që i transmetojnë mediat greke, brenda një viti mbi 550.000 grek luajnë bigjos dhe provojnë fatin e tyre në kazinot e Maqedonisë, dhe lënë mbi 60 milion euro në arkat e këtyre kazinove, që një pjesë e bukur e mire këtyre parave shkojnë edhe në arkën shtetërore të Maqedonisë. Mediat greke theksojnë se përfaqësuesi grek i Komisionit për Kontrolle dhe Supervizion të Lojrave të Fatit asnjëherë nuk e ka vizituar Gjevgjelinë, edhe krahas informacioneve se atje rrotullohen miliona euro. Edhe pse dy vendet kanë probleme të theksuara politike dhe të cilët janë mollë sherri midis dy vendeve, kazinot bëjnë përjashtim atje. Kontesti vetëm midis grekëve dhe maqedonasve është paraja. Kush do të fiton më shumë? Neve si shoqëri ke kalojmë një tranzicion tepër të rrënt. Edhe mos pasja e ofertave, me thënë nga duke u nisur nga vetë administrimi lokal, nga autoritetet komunale, mos pasje ofertave për një jetë argëtuese rinore, alternative vetme, apo thanon ndryshe, ngushlimi vetëm për rinin betet lojrat e fatit dhe zhytja në format të ndryshme dhe në sasit të ndryshme të bigjoz. Ma shumë kemi kazinës e shkolla dhe kazinët do të mbillen, do të ndalon repsisht, ati këtë edhe të rritë lujnë ati kazinët. Kemi kazinë më shumë që çdo për para, to kazinë nuk i mbillin neve që jina, të punojnë afolin neve këtu. Ne mos punojmë, kazinët punojnë. Kompanitë që organizojnë bigjozin janë tatim pagues, do të thënë ke një argument shtes. Mirë po, edhe me kaq lehtësi njerëzit të kenë qasje në lojrat e fatit në bigjoz kazino, tash nuk e di për format e ndryshme që organizojnë, është inkurajuese se qeveria aktuale ndërmori një masë, do me thanë, mund se kam pas mundësin të
lexoj dhe të shoh në media se do të jetë një mas parandalimi së paku 300 metra larg shkollave të jenë këto format e organizimit të bizozit dhe lojrave të fatit. Unë besoj se ma mirë kishte me qenë sikur ato të organizoheshin jashtë qyteteve, jo 300 metra afër shkollave, po krejtësisht të hudhen jashtë qyteteve në zonat e specializuara, se vetë fakti kur do duhet të organizohesh edhe transport për të arritur deri në kazino është një dyherë do të mendohet individi. Ndërka që një masë tjetër është kisha me shtuar, do me thënë, para së gjithësh duhet një debat më i gjerë shoqënor, që të vetë të jesojmi për efektet negative të këti fenomeni devijues shoqëror. Për shembull, nëse i shifni lokalet, ato janë të përqendrore, dhe nga në tjetër janë të dizajnuara asisoj që kanë një magji tërhec me koloritet dhe me një pompozitet në për bulevardet dhe qendrat e qyteteve. Me thënë, duhet masat të shtohen që të parandalohet edhe të ullet mundësia edhe të ullet aksesueshmëria e individit në këto kazino dhe lojrat e fatit që janë gjithandej. Ne kontaktuam edhe me Ministrinë e Financave për të marrë prononcim lidhur me propozim ndryshimet në ligjin për lojrat e fatit, me të cilin duhet të përcaktohet largësia e kazinove dhe bastoreve sportive nga shkollat fillore dhe të mesme. Nga Ministria e Financave thanë se nuk mund të prononcohen, me arsyetimin se propozim ndryshimet në ligjin për lojrat e fatit ende janë në hartime sipër dhe nuk ka asnjë version final të propozim ndryshimeve. Andaj ata kumtuan se do të prononcohen atëherë kur propozim ndryshimet në ligjin në fjalë do të hynë në procedurë parlamentare dhe do të jenë para deputetëve për shqyrtim. Për fund, duke konkluduar me gjithë atë që u tha gjatë këtij emisioni, është se shenjat e para të varësisë nga lojrat e fatit mund të dallohen thjesht. Mjafton ekzistimi i dëshirës së vazhdueshme për të luajtur. Sa të bëhesh i varur prej tyre, pastaj fillojnë probleme të tjera, siç janë humbjet apo borxhet, si dhe dëshira për kompenzim e që në anën tjetër e thellon varsin dhe me të edhe problemet dhe shkatrimi i familjes. Ekipi ynë vizitoi disa nga kazinot këtu në qytetin e Shkupit për t'u informuar se cila grup mosh është më e frekuentuar në këto vende, por për arsye të panjohura, dera për neve ishte mbyllur. Kush qëndron prapa këtyre lojrave të fatit? Për të mos ndodhur kjo, shteti dhe institucionet përkatëse duhet të zhvillojnë fushata sensibilizimi, ku të rinjtë dhe më shumë do të jenë të vetëdijshëm për pasojat shkatruese të bigjozit dhe për jetën e tyre në tërsi. Ky ishte Insight. Shihemi javën e ardhshme. Mirëmbetshi.